Të mërkurën nuk doli në zyrën e tij në komunën e Gjilanit. Shkak për këtë mungesë të Lutfi Hazirit ishte vetë izolimi. Ai mori këtë vendim pasi kishte marrë pjesë në një aheng në të cilin u konfirmua të martën se këngëtari nga Gjakova ishte infektuar me COVID-19. Kush e ka besuar që nga Gjakova vjen dikush me infekcion Gjilan? Por si e tillë është përballu, gjithë janë në vetë izolim. Haziri konfirmoi se pas analizave të bëra në Institutin e Shëndetit Publik, rezultatet kanë dalë negative. Unë tash e kam përballu vetë izolimin, me të drejtën. Nuk kam asnjë lloj arsye me qenë vetë izolum, por do të vazhdoj me masa të njëjtë si çdo kush tjetër me masa parandaluese. E pavarësisht mungesës së Hazirit në komunë, nën kryetari Arber Ismaili thotë se janë marrë të gjitha masat dhe puna po shkon shumë mirë. Ka pas vullnet edhe qytetar, vullnet edhe institucional për mu pajis, komune e Gjilanit dhe qendra kryesore e mjekësisë familjare me pajisjet elementare për me të i kalu këtë virus. Për derisa, vet izolimi i Hazirit është përshëndetur nga qytetarët. A i shembëll i qytetit, kur izolota e mund më nga mu izolu, edhe më rujt pak ma shumë. Ndërko në komunë bën me dije se janë dezinfektuar të gjitha rrugët e Gjilanit e si dhe objektet ku po punohet.